10 në të shtëpis, po pas orës 12 ku do kalon një vitin e ri këtë vit? Pas 12-ës, 12 çfarë vjetorit? Dhe në 12-ës e shkërë fitike, dhe në shtëpis, për të ri. Po pas 12-ës? Jo, do... Besoj se në shtëpis, e është kjo gjëndja, dhe me thë. Sa të... Jo, mendoj se është për të mirën e njerëzve. Pas 12-ës, janari? 12:00, më të penjë, shpi, të shpreti pike. Pas taj gjilet, zakonisht, kësi gjithë të kanë lojsh? Nuk ndje, nuk e kam e nësë rakë përme. Dalësh? Në që për të kemë? Në i parë, të në i... Jo, se besaj, se që nuk e janë, të janë. Nuk e janë. Parë të janë? Pas 15-ës? Pas 15-ës. Dhe në 15-ës me shpis? Po. Pas 15-ës? Në Do ketë lockdown, ku do dalësh, se ku dhe? Da në shpi. Shpi në djetë. Je i mërzitë e rapo? Jo, për në mërzitë s'ke pëse mërzitë është. E do anë këtë i tërë? Për herë? Më të i karoj në shpi. Se, po në shpi, se... Hëse kjo koha e pandemi, se nuk tiret jashtë. Je mërzitër për këtë gjithë? Pak. Ku do dili? Ku të mos kisi kofesimi të tjerja në një krapë. Po. Ku këngëtarë është i preferuar jote? Fero. Fero? Po. Më këndoj e këtë Fero. Sa i nuk i ti refrenën, po fëtu. Nuk ka konkurencë, i marsu e se me i pens. Ska pare. Ja, di me ben, vreka të ikje. Nuk e kemi të. Jo, akoma s'kemi për kane. Nuk e dini pasurin. Jemi në punë njerë. Përsurin shpi. Jo. Nuk qenë shu. Qfarë, se di, s'ka me i pranë. Besu se në shpi? Nuk dalësh? Jo. Jo, s'besu. Besu. A që e mbyllur për jo? Ka parti. Ku parti? Në orën 6 është hapet. Në orën 6 në gjithë? Kështë e dimur? Pa të e mund shkash. Pa dhe mundë. Në jenë në dhe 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 e vëlla dhe garantizës. Jemi sa më të ndërë. Nuk është një parë? Ja. Nuk do dalë. Para dalë për mësorës 12. Vetëm nga që është korona, apo... Po edhe korona e është njërësit. Së të i farë. Qëfë? Nuk do ikë një parëtje? Ja. Ja, ja. Apo s'ka parëtje? S'ka, s'besoj se do ketë. Është korona, nuk dejlet. Me të shpis prap? Me të shpis. Nuk do të bëjmë bajat. Ta ndryshojmë njëse, vit për vit e njëta gjë. Faleminderit. Mirupafshim.